Do më thonë t'i afrohemi viteve 68, kur kanë qenë demonstratat, ju veç fillut në tregu për shoqnin që e keni kriju për bisedat. Po, nëse mundë një me tregu, që shka arë dhe rita e jo krejtë, organizmi? Keni fjallin për 68-ën. Po, demonstratat. Atëhere, ne u regjistronëm në fakultetet dhe në shkollat larta në Prishtinë, dikush në Shkop, dikush në Rijek, siku që e thash pak më parë. Një pjesë dynë me hapjen e fakultetit teknik. Atëherë, na që ishëm në Prizren, erdhëm edhe u regjistronëm në fakultetin teknik. Edhe ata që ishin në Ljubljana, disa në pjesë tjera, në faktikisht fillonëm në fakultetin teknik 67-ën me i viju studimet. Në vitin 68, edhe kështu që filloj të njihmin në med veti, të zgjanojmë shoqërinë, si në Ferizaj me shuk të cilët i përmenda pak ma parë, po aty nuk jenë kanë vetëm të shkollës teknike, ta shumë zgjerun me përfarsu të shkollës normale dhe shkollat tjera që ishin në Ferizaj. Kështu që u bon një shoshni pak ma e gjonë në krasim me atë grupin dhe të qelula kryesore, është grupi për i dhe të personave. Dhe une, përshkak se vlau i vogël u regjistru në fakultetin e pyltarijës në Shkop, atëherë ishte barra pak e randë për familjen që me namajt të dëve, u hap një konkurs në termoelektronën e obiliqit, une edhe studiojshna, edhe fillova të punoj, të ndihmoj edhe vetit, edhe familjes në obiliq. Kështu që në atë kohë, punojsha në obiliq në 67-68 dhe i vazhdojsha studimet. Edhe atje krijova një shoqëri prej 25 vetëve sa ishën teknik e inxhinier në termoelektron dhe filloj aktiviteti për mësimin në gjuhën Shqipe. Për arsye se tonë kohën aty e kemi pas një farmësim për turbinat, thëshin se nuk ka mundësi të mahën ligjeratat në gjuhën Shqipe, po dohet vetëm në gjuhën Serbokroate. Atëherë në bashkëpunim me disa inxhinier të termoelektronës, po dhe na së bashku me kolegë tjerë, ngullëm kam në atë kohë se ka mundësi të mbahet në gjuhën Shqipe. Kështu që filloj një këfar greve në termoelektron dhe arritëm sukses dhe i nëzorëm mësimin në gjuhën Shqipe në termoelektron. Krahas kësaj, filloj edhe aktiviteti për organizimin e 68-ës. Arsyeja pse u fillu organizimi 68-ës ishin proceset e amandamenteve të cilat ishin ndryshimet kushtetutare në Jugoslavi edhe në Republika dhe në Krajina. Gjithni ne si student ishëm aktiv në këto shkrimi dhe në këto biseda me intelektualet edhe të Prishtinës edhe të tjerë, se qka po në gjonë me rastin të unë. Ne kishëm një bindje se është momenti tash që Kosova të avansuhet në Republikë edhe të bashkohen edhe të ruajë tjera shqiptare në Republikën e Kosovës në Jugoslavi. Jo, mundësia ndambjes nuk ka qenë atëherë në pytje, po në kryesisht kjo. Edhe në tona neja si në punë, si në fakultet, si në në Ferizaj me shuk tjerë, kur u të bëjshëm, faktikisht i diskutojshëm këto tema. Dhe kjo tem kryesesh lindin nga studentet, nga grupi i studentve të Prishtinës, grupi i vazhdimësijës të Vacet Adem Demoqit.
Dhe atëherë u shpërndoishin disa fleta, disa fletushka, po edhe një herit u shpërndoi që edhe romani Tradhia e Kaplan Resullit. Por edhe pse ishte ndalume, atëherë ne studentët brenda notës e lexojshëm këtë roman dhe të njësit t'ja dërzoj shumë shukë i tjetër që ta vazhdojnë. Ishte një frimzim i asoj kuhe për gjeneratën e studentëve tu. E këtu trakte që po thoni që jënë shpërndo këto fletushka, qka kanë qfarë përmbajtje kanë pasë? Po, enin e demonstrata, ka qenë në kjo fletushka e Adil Pireves, ma vanë që e kemi marë, se pas shumë debateve që u bënë në atë ku dhe kërkesave që Kosova të avancuat në statutin e Republikës, atëherë hjeshtazi politika jugoslave me bashkë byrokracien e politikanëve shqiptarë në Kosovë e heshten zërin e popullit për avancimin e Kosovës në Republikë. Dhe kështu që filloj diskutimet se të njihet zëri jonë. Këte spori e kanë bënë thash grupi i Adem Demoqit, i trive të Adem Demoqit, dhe atëherë duke biseduar në ndërmjet veti, ishëm të gjithë të bindun se është momenti për një demonstrim që të një zëri ju në pasi që u blokuen nga shtypi kërkesat nga politikant e tjerë. Mu më kujtohet me shok në termoelektron, kur bisedonëm në këtë drejtim, atëherë ishte fjalla vetëm për Prishtinë, jo dhe për qendra tjera. Edhe ishëm të gjithë gatshëm që t'ju bashkangjismi këty në ngjarjeve në Prishtinë. Më kujtohet Gani Groca, Enver Latifi, Bahtiri e tjerë të cilët Ilaz Pireva, edhe pse me Ilaz Pireven kemi punu në zbashku në termoelektron, po nuk e kemi ditën që ajo është i lidhën drejt për zrejti me grupin e trive të Adem Demoqit. Dhe kështu që une nuk e kishna një obligim në atë ku, që vetëm të marrë pjesë edhe me zbashku me kolegët ju bashkangjesmi që të bëhet sa masovike. Me datën 25 nëntor, duke u kthyer nga puna në rrugën që qënë nga fakultetet, takoj Osman Dumbushin. Edhe Osmani po thotë, o, ku jeni ju Ferizajlin? Ka që dy ditë të që ju kërkaj. Ajde për hajku, të shkaja. Në basë për shëndetjes, shkunëm në bifeje në Berishës, atëre në shkollën e lartë pedagogjike, ka qenë një bifeje studentve, e që ishën bifeja e Berishës, me pi nga një kafe edhe me biseduon. Në bifeje atë bisedonëm dhe Osmani e shpallusi atë që i thot ne me datën 23-24 në shtëpijën time kemi vendusën që përveç Prishtinës të mohën demonstrata dhe në qendra tjera të Kosovës, në mesin e tyne dhe për Ferizaj. Atëherë unë e u gjinda në një pozitë shumë të ronë për asyjë se ishin vetëm dy ditë për demonstrata. Edhe për thëmë Osmanit më falë, këtë shuk tjetë kanë shkuen për Ferizaj me organizu që ata të vinë dësa ma shumë demonstrus në Prishtinë, e tash nuk ka mundësi për më bo një organizimi tjilë për dy ditë.
Gjatë bisedës disa herë me Osmanin, më spjegoj edhe për parolat, cilat planifikuin që të dalin në Prishtinë, e parola kryesore ishte parola vetë vendosje kushtetut. E nga Osmani nuk e përmenje Republikën, por Osmani thot se si mastida, se Republikën të ta thirin vetë demonstrusit. Unë edhe nuk i premtuva që do të munduna, po nuk i premtuva për asyri se isha i vetëm, shok tjerë të ferizojt me cilët kishan mundësi për me bo një organizim të ilë, ishin në ferizaj, si audisha mendimin e tyne. Kështu që rosh në një farë depresioni, të rronë, një barë të rronë të me marë për dy ditë me bo një organizim dhe pa me thonë jo, nuk ma thejke zemras, nuk ma thejke shpirti, që të thamë, Osmanit jo. Ajo më njoftoj që ka një organizim edhe në Gjilan edhe në Podujiv, edhe normalisht në ora 5:45, do të fillon 5 minuta, në 4 do të fillon në mësrota në Prishtinë. Ashtë për Prishtinë jemi të gatë shumë të gjithë se kemi diskutu me shukë e tina dhe tunë në termoelektronë se ishin qasoj generate, mirë po për Ferizaj, thash më falj, në ashta, tha përmvarsesht, tha mundi me organizua ju, tha mirë kështë me qenën që njërën masovike të venin në Prishtinë, se është qendra administrative, edhe këtu e ka peshen e vetë demonstrata. Edhe pse nuk e përjashtojnë mundësien e demonstrimit edhe në qendra tjera, po këtu është qendra administrative edhe bën një jehun matë madhe. Këto ishin fjallët e fundit të Osmanit edhe në u përshëndetëm. A i vazhdoj rrugën e unë e dola në rrugë. Në vend që të shkoj ka banesa, ku banojsha, ishë në këthy në onën e kondër të rrugës. Po, ato kur të qënë zëti, kështu me krypunën, atëhere dhe drejton edhe në drejtim. Dhe po sa dola, po më thot një, ish arsimtari i shkullës e mendoro kushtimes, Sheref Beqa, hoasa, po ka hjenis klinan këtë ona, Sheref, thash shumë të mirë, thash që të poshtë ty. Aj në shkullën e shtimes ka dhonën vizatimin, artin vizatimor, thash shumë mirë, thash që të takuva ty. Ha, thash e kam nash një detyrë, ma ka ngërkuën njeni, edhe pse, Sherifi e njofke familjen e dëmërshve, se të gjithë studentet e asoj kohë që kanë studiuën maherët, në një formë kanë pasë përkrohjen e familjes dëmërshi. Dhe kërja përmenë emnin se Osman dëmërshi më ka obliguën që të mirëna me organizimin e demonstratës në Ferizaj, nëse kryohen kushtet. Tash ti mund është me ishkru parola se dy dit janë në pytje. E po është që u skep pak në drejtim, jo përshka frigës ose diçka, po e tha kemë problem për pare, jo, thash, mëski dertë. Atë deti kishna marrë në rrugën në termoelektron, timen edhe një fashukut Recep Recepi që banoj shumë zbashku, edhe kështu kishna plot pare për me ble materialin. Thash, ja, për material nuk ka problem. Atëherë u drejtonëm në Rilindje, shqiturja Rilindje së konë edhe është një shqiturë për sveta, me ble hamer. Atëherë Hamiri o ka një letër e të roshë, kur bëjshëm në vizatim teknikë, se letra tjera s'keshëm. Edhe shkonëm me Sherifin, po të shku të anena, po më thotë Sherifi dhe të
në qofë se dikush nga pyt, i thu se jem në shkodën e lartë pedagogjike të përgadit provimet e përvynë me bërë vizatimet. Në dhonë, kjo në tjetë parola jonë, në qofë se dikush se ishte një shumë e madhe e parolave me blejen, letën për parola me blejen. Shtu që e morëm në dy librarit atësoj kohë në Prishtinë edhe u drejtonëm në banesën e kanë rrugën e Prizrenit, numër 36, në atë farë banese e jo fort e madhe ka qenë në 3-4 edhe aty kemi filluan me shkru parullat. Unë e kom pasë edhe një cimer një me disa lihun edhe i thash a je i gatshëm të atë na ndihmojsh. Tha, qka ka mune? Ti thash vërë duhet t'i tërsh në gjyren e parullave për asyë se veni ishte i ngusht e parullat për mos mu prishen atëhere u duke me i tërën. Por parollat e një shkru? Parollat, kërë e këpot parollat që u ka pri, o konë vetë vendosje kushtetut. Shumicën e saj, du mu në universitet, qua Shqipe tjetë e barabart, pushtë bërokrasia, të gjitha këtu, kërë e këpot parollat kërësure, ka qenë në vetëvendosje kushtetut. Vetëvendosje kushtetut. Lirimit burgosin politik, etjera, këto kanë qenë në parodat kryesore. Dhe deri në ora 5 mëngjes të datës 26 i përfundonëm 150 parola në atë kohë me Shere Beqen dhe Shërdim Beqen e vendosëm në banisën ati shuku të rëgje për gjepjet me flajt e unë e rosh në parola që ashtu parolat për mi e në deshta ta bëjnë një gjonë sa do kodoj të pushoj pak se ishte pak muzgu. Ka hora 8 tërket në derë njeri i dytë tash i cili faktikisht më mundësoj vazhdimin e aktivitetit. Ishte Muhammed Sulejmani Mani, i cili kishte ardhën pej Ferizojit në Prishtinë me pyten se qka ka të reje, edhe në fakultet, po edhe me pyta. Zakonisht të gjithë që arshin prej Ferizojit, maspori arshin në bandesën të unë aty, u takoj shumë, bisedoj shumë, edhe vazhdoj shumë me aktivitetet tjera. Edhe erë. Ja qëllëm derën, u fut më rënda dhe po parullat. Qka janë tha këtu, a për Prishtinë janë këtu parullat, se s'kishte idejen që do të përgaditën për Ferizaj. Mas një kuhe, duke pika një qaj që ne maraj me disa lihu, a e i të regoj, thash, më falë, thash, du të regoj, thash, diska, unë djeko morën për obligim që të organizojmë edhe për Ferizaj demonstratën. Edhe po presë nga teja, je i gatë shumë që me më përkro, se promë këtu i kom shkru. Nuk e përmenda emnin e sherifit, gjithë një duke rujten konvencionalitetin e personit. Pa një, pa dë, pa asë një hezitim, tha unë e jam i gatë shumë me të ndihmuon dhe me bo bashkë organizatar. E thash shumë mirë, të në thonën unë e tash mora dhe fuqijin e dytë, pas kësoj që u krejtën parullat, u terën pjesë edhe me ndoj shumë tash se si të shkujmë për Ferizaj. Atëherë ishte para festës 28-29 nëndorit, ishte edhe aktiviteti i policijës shumë i në gjeshën.
Në çdo cep ishin policia, kontrole, agenturat e ish Jugoslavijës dhe ishte pak rrezik me i bart parolat për Prishtinës në Ferizaj. Atëherë mendonim se ardhë një autobus zakonisht në ora 4 pas dite prej Novi Pazarit, Pazarit 3. Dhe me atë shpesh herë na kemi udhëtuar për Ferizaj. Ai shkoi ke prej Novi Pazarit për Shkup, edhe shumica e pasagerëve ishin musliman të Novi Pazarit. Ashtu ata e thëshin bosniak të Novi Pazarit, po na e dim që prej orde aty ne ka qenë gjendje shqiptare, po çka të bëjmë. Dhe atëherë vendosëm që dalmi të afër spitalit, ku nalet zakonisht autobusi, i mbledhëm parollat i rregullonëm me anë të gazetës në Rilindja dhe ashtu i morëm me Muhametin dhe shkonëm në Ferizaj. Gjatë rrugës, ai kondukteri ishte i moshës tonë, e kishte pas emnin Enver. Edhe mani e pyti, tha, se ki emnin, tha, kam Enver. Tha, e gëzofsh, tha, pas ke një emnin të mirë. Këtë a do du në emnin Enver Hoxhës. Tani, për fatin tonë, nuk kishte pas vendet lira tjera, edhe autobusi nuk u nalë, se na tash ishëm në një angth, mos po hynë në i kontrol, në i zenë parullat. Ako është problemi që i zenë parullat, po është problemi që nuk ke mundësi të organizojmë demonstratën. Dhe ka ora 5, pas ditë më rëndëm në Ferizaj, dhe në duqonin e Muhammed Sulejmanit i vendosën parullat me një farë tuneli. Baba i Muhammedit punoj ke rrube, po sa qare gjamadona punojshin për qytetarët e moshur, kështu qytetarët tjerë, dhe po nuk kishin qenë ata prezent aty, kështu që Muhammedi i vendosi parullat deri sa takuhemi me shok tjerë në Ferizaj. Pas i vendosëm parullat u lironëm nga jo barë, atëherë fillonëm me dalë në qytet. Duke shkuar, ende pa diskutu këto me shok tjerë, takoj shumë në zonës qytetarë, posa qërësht ma një njofke qytetarë të e Ferizojë se si vendasë dhe si njëri cili e marë me zejën e rëbaqepsijës, atëherë njëfshin ma shumë qytetarë. Edhe bisedonëm, shka ja më mërmendja, a jeni për një demonstratë nesa, në përkrahni shumica e tyne, në përkrahshin, po kishtë edhe për e tyne që nuk e dishin qka është demonstrata. Kështu që ishte një qashtje parasyje se deri në atë kohë nuk ka pas demonstrata, atëherë mu ka dashtë një grupit për 2-3 vetëve të ju spjegoj se di cila është demonstrata. Kër kemi bo protest për Vietnam, në atëherë lufta ishte në Vietnam, qashtu me parolla dhe qashtu kalujmë, ta shpedim se qka ku ka demonstrata. Kështu që ka ora 6:30 në këthinën e hotel Ljubetenit i takonëm edhe shuk tjerë. Do arshin ma vanë vesh kryesore, u të bënëm në shukë të celulja e organizimit demonstratës në Ferizaj. Aty ishte Ismet Ramadani, Abdullah Zymberi, Ibrahim Sulejmani, Mustafa Sejdiu, Hajreddin Salihu, Beqir Beqiri. Këta ishin faktikisht të vendosur në atë tryezë, ku më rënëm edhe unë edhe Muhammed Sulejmani. Ma vonë, ka hura 11:30 nga Rijeka erdhë Hysen Muaxhiri,
student edhe kolegi juni i shkollës teknike, edhe ai na u bashkan gjet në atë mbrëmje. Kështu që aty u vendos definitivisht pasi i njoftova unë dhe me Muhamedit që përveç Prishtinës është bu vendimi që bëhet edhe organizimi edhe në qendra tjera, kam marë si obligim moral, jo obligim obligativ kështu që dhe, po në obligim moral që të bëjmë edhe organizimin edhe në Ferizaj. I njoftova që është pregaditën në parullat janë për mu, janë gacin vetëm do të vendosën korniza të drume. Atëherë, i pari që e murë fjallin ishte Ismet Ramadani, i cili tha, une jam tha për me organizuën, edhe pse ishte vetëm një ditë. Faktikisht ishte, thashtë në 26 ishte e mbrëmja, deri sa na bisedoj shumë, faktikisht aja koha shkojke. Faktikisht ishte vetëm 27 paradite se si më bo organizimi. Mas Ismet Ramadanit e mor fjallën edhe Abdullah Zimberi, po edhe të tjertë edhe një bashkë bisedim të gjithë unanimisht përkrahen organizimin e demonstratës me 27 dhe këtu i dajtëm detyrat se kush qka do të kryjnë obligime. Si koordinim të punëve me ta une, ndërsa referatin për shkrujnë e mora Ismet Ramadani dhe Abdullah Zimberi. Ata e morën që ta shkrujnë referatin i cili do të ledzuhet para demonstruzve në qendër të qytetit. Edhe aty Ismet Ramadani tha se une edhe e marrë e shkrujnë referatin edhe e ledzoj para qytetarëve, para demonstruzve. Kështu që një borë të madhe e murë i Ismet Ramadani i ndjerë, këtë shok e kanë vrahën forcat sërbe me datën 25 mars 1999. Faktikisht, nga aktivitetet që janë bom më hershme, ka qenë synjë të pushtetit. Për shkollën normale, dajton Muhammedin, Muhammed Sulejmani e morë obligimin edhe Mustafa Sejdiu, për shkollën normale, për shkollën teknike e morë unë edhe Abdullah Zimberi obligim që me mobilizuën, për shkollën ekonomike e morën kolegë tjerë, atë Beqiri e tjerë, dhe u morë përsi për që Beqiri të sjellë letëvat për përgaditën e kornizave në vendin ku do të caktoj une. Une mora obligim që në me gjithë një banes një vend, të cilën e kishtë veç synim qysh maheret, ka qenë në banesa një për Hasan Salihut në rrugën Zenel Hajdini, dhe atë e disha që nuk ka përzim me qytetarë, është janë kushtet për me grumbullu materialin për në mëse. Dhe shtu që në ora 12 e përfundunëm mledhjen dhe të gjithë unë vendosëm që ditën e nesme të shkruhet një parullë, vetë vendosje kushtetut republikë. Këte e propozoj Hysen Muhaxhiri, i cili erdhi nga Rijeka dhe tha se nga Kroacia ka lojme që Kosova duhet të fiton republikën. Dhe prandaj thot, na duhet të shkruam. Unë i thash se këtë sugjerim nuk e kam, po do të thirrja thrasin qytetarët vetë. Jo, tha, na tha do të shkruim. Atëherë rom të akord që ta pregaditi edhe që atë parull e shkrume me një dros panel që kanë thonë në Iveric atë ko, edhe shkrujtëm vetë vendusim e në gjyret kuqe, kushtetut republikë.
edhe ajo parull ju ka prien demonstratave të me datën me 27 nëndurë. Me 27-in të gjithë ishin aktiv, edhe bashkë organizatorët, se smujti Leon është bashkë organizatorët, Enver Ramadonin, e shumë kolegë tjerë, të cilët shkolla të mesme, pa hezitim, kanë ndihmuar në këtë drejtim. Faktikisht, deri në ora 12 të ditës janë siguruar edhe kornizat e parollave, janë siguruar flamojt, i flamoj Jugoslav, flamoj i partijës, dhe nga kafeneja e Skënderbeut, një djali shkollës normale, në sugjerimin tim, ka shkuar dhe ka nxerr flamurin, se disa kohë më herët, në këtë kafe në Skënderbeu, është qitë flamuri i vizatum shqiptar, dhe nga ajo kohë shkoj shumë edhe ne si tri me këqyrë me vëzhgu për rreth asoj kafehone flamurin. Atëherë ishte diçka ende e ndalume, ende nuk ishte prun vendimi që flamuri kombëtar të varë vitet. Kështu që i kemi grumbulluar dhe ka ora 2, unë si i ri ishë në bo parru, e thash si gumoj me dojnë para demonstruzve, para nëzënzve, se shumica aty në ishë nëzënz, student, në këtë furë, hinat një berberhone aty, edhe për thamë, a ka punësi me më shpejtu për me më rrugën që kam një farë pune, pa mos me këtë rrugën për çka është fjalla. Taman filloj Berberi që tase erdh Ismet Ramadani dhe Abdullah Zimberi edhe në vesh po më thujnë se a alarmu pozlicia dhe komuna, shpejt duhet të organizohemi se për ndryshe deshtan organizimi. Atëhere kom fshien sapunin dhe jam dal e kom gjithë një kërë se qerja të cilën ne pritë shumë që ti bort parullat, duke me ardhe në ora 14:20, dhe 10 minuta para nisjes e demonstrimit. Se demonstrimin e vendosëm një natë ma herët, të fillon në ora 14:30 dhe të përfundon në 15:30. Dhe thonë për një orë që të kemë kohë që të shkujmë në për Prishtinë. Atëherë e kam marrë një qere të parkume, atëherë i kemi thonë në para modës, dhe a i tha, jo, tha, se kollin e kam, qereja ka qenë një fshatit rëqakut të shtimes, tha, shvapë e materiali, tha, shumë shti letë, a dhe, tha, shë edhe, unë e pagu i mirë. Aha, sa pagu, tha, shpo, 500 dinar ishin sigur me thonë 500 euro në këtë e hërgoj aty dojkë shumë e madhe edhe e kthej kolin për me shku mi marrë materialet. Mirë bëhaj nuk i grah ke kolit se ju dhem ke koli veta dhe atëherë vëdëtëruva unë me ja marrën kolin për asyjë se kishë në provuj nga familia dhe e shpejtuva qashtjen edhe më vrina të internati vendi ku ishin të buën studentët e qytetare, nëzënësit e shkullës mes me ekonomike, trektijës, teknikës, normales, këto ishin edhe gjimnazit. Qatë ku një numër sa ka qenë i mund shumë të grumbullohet. Dhe aty më kujtuhet momenti kërë kemi vu që një farë hezitimi qytetarit të dhe. Atëherë kam më thirë shokt edhe studentë të dhe që ti marrin parullat edhe fillon marshimi. I kisha qëllimin
jo veçone, po dhe shuk tjerë të organizatorë që ishëm, që sa ma part fillon marshimi. Të ditë që mujnë me ardhë në çdo moment me në rrëtheku atë policia dhe tash se fëmi ka mundësi edhe me ufriguen edhe me deshtuen. Kështu që filloj marshimi e patëm e vëdhe fotografinë e titës e kemi marrën me qëllim që kër e kemë fotografinë e titës nuk na ngucin policia. Kjo ka qenë moda dhe ata na thanë më vëndë që e keni kamoflu ju që e keni marrë fotografinë e titës e ju një konkurra titës. Dhe bas 100 metrave erdhë kryetari komunës, sekretari partijës, funksionar me policinë civile, jo të uniformes edhe na dulë në rrugë. Atëherë si në Nësahiti ka qenë në kryetari komunës edhe përhatë kjo dohet më njërë që kjo vepër e Rankovicit, kjo vepër shto, atëherë e filloj të nëzitë gjokrat, ajo në ndihmoj që edhe ma shumë tash të mormi vrullë që të mërim në qendër qytetit. Konfrontimin e patëm aty me udhësien, po ata kure ponë alarmimin e demonstruesve, u largonën nga vendi, po na kishin qiten prepreken të moda, të rruga trekonshi i rrugës në redime, shtime edhe qendër qytetit. Aty e kishin bo një kolon të policijës dhe me të mërrim të kolona, atëherë e kam thu të gjithë shukë të student edhe do ma të gjatë si kanë qenë do taraba, u thënën tarabat e banesave të sërve edhe atëhe filloj konfrontimin në mjetë policijës edhe demonstruesve. Më e kujtohet që unë me një kolegë dhe shumë i anëzirë për ndrekin një policit në ndurë, pa ta pelilëshin për dure, këtu që s'kesht e mundësi, edhe kolona të piskotën vetë vendosi, kushtetut, republik, më rrinë qandër qytetit. E thenë në kordonin e policijës, edhe më rrinë në qandër qytetit. Qandër qytetit, faktikisht, ne patëm planifiku që Ismet Ramadanit me jaqitën me një karus të hamallit që tjetë në bitë qytetarë, mirë po ato këshin qenë të lidhuna me drynjë dhe kështu që na nuk patëm mundësi ta nëzirë me atë e hepëm me një bankin e të lulleve dhe a i filloj të ledzën referatin atë. Me fillimin e ledzimit referatit, të shkoj derje në gjyhtë të referatit, atëherë intervenon në policia me gjazja në feks, edhe filloj konfrontimin në mjetë policijës edhe demonstruesve. Po, na patëm sugjeru demonstruesit që njerës civil që janë, mos me ngucën, panvarsesht që vinë. Dhe kështu që këta politë civil e shfrydzujnë në rastin edhe mbra pa neve, vinë më gjujnë spari muë para policijës edhe zjarëfekzve, edhe ma vëndë edhe Ismet Ramadanin, edhe në rafën policia, edhe në lagën kështu, po me gjithë atë demonstrimi vazhdoj. Demonstrimi ka vazhduan deri në ora 15:30. Ku e keshëm qëllimin që në ora 15 të dalin edhe punëtorët nga uzinat dhe të shufin fëmijët e vetë se qka vajnë të kërkuhen. Nuk kemi doshtën të i përzim punëtorët në demonstrata. Me qëllim të rujtje se tyne, se i largojshin nga puna e me largimin një punëtorët nga puna ishte probleme dhe familja. Kështu që të në kohën
me shok kemi biseduan që mos me me pasën të inkuadrum punëtor, po të jenë bashkë kryesuar studentët e Ferizajt me normalisht edhe me nxënësit edhe që janë në Ferizaj. Kështu që ne në 15-30 në Ferizaj o grumbullu dikon një numër rreth 5000 demonstruesve. Këte e kanë përcjellën edhe në përmjet Radio Ferizajt, po edhe një herit gjatë hetësusijës këtë pyetje ma kanë shtruar disa herë, si mujt jo t'i grumbullon një mërëna 2 dite 5000 vetë, kur ne 3 mujt ditë për një miting duhet me bo propagandë e me menzit që i bim 5000 vetë në një me një miting ose diçka të kësi si uaj. E në demonstrata ka post plagusën? Një, unë si mas meje, vojza e cila ka bojtën fotografijin e titës, i kam shu një policë dhe e ka lënduën, e këta një kolegë të vetë e kanë qunë dhe i në ambulon, ma vanë kam në dëgju që ka posën kështu të lëndun për i demonstruze, përshka këtë situatës, burgosjes, nuk jenë lëndru, ndërsa policë ka posën dhe zjarëfes të lëndun, edhe ka posën dhe ndonë me materiale.